Baruan, ha? Baruan. Perfect. Pandi, hai de aici. Bine fotografii, tot trei. Hai de bine fotografii. Hai de să iei mine. Bine fotografii tu. Trei breza. Trei breza, veterane. De mesmin de rinia. Hai de bravo. Pandi, hai de mă stai prins să iei mine. Să iei mine live, Pandi. Să o zon pasai ca probleme me kryetarin. Hai de bravo. Ja se kemi një fotografi të tre brezave. Hajde. Ej, po kish më imam sa unë po. Hajde. Partia do të vazhdojë, prit, kemi kështu, kemi kështu. Po më keq. Ha? E kemi kështu. Ja. Hajde. Po e kur, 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 kur. Në rregull, se tre brezat e Partisë Socialiste ju thonë vetëm përpara kur mbrapa. Ja. Yushi, baba, mes. Po, po kur si e gjyshe, për me që e vërë të gjyshe. Lutem, për një foto me të kate. Tu, po.